Po, ta marrë nga këtë Twitter i fundit i Ramës. Për qërë kredi sinqerë, da ti mungon dhe një klapë aty emri Albin Kurti, sepse kjo është një Twitter që godet pikës pari Albin Kurti. Kryeministrin e Kosovës në këtë situatë. Se kur i thua humbet armikun, logoren, nacionalistët, të rrët, qartësisht duket aludojt aty është. Mua më çuditi në fakt lajmi kur doli, surprizë, nuk isha asnjë dije më parë, tentova të kuptoj çfarë është, tentova të pyes në Prishtinë çfarë është, kush di. Dhe në fakt rezultoi që në Prishtinë askush nuk dinte. Din, për hir të vërtetë. Dikush por... di, po ta them pse e di kush di, po ta them pse di vetëm një palë. Është e paprecedent. Besoj që Rama me këtë sjellje ka thyer 2-3 kode të pashkruara mbase, por kode të mirë pranuara, pa imagjinueshme që mund ndryshonin përmes shqiptarëve. Nuk do aty këtë debatit Shqipëria, Kosova, shtet. Sigurisht Kosova është një shtet në vete. Por Shqipëria, Kosova është një komb. Është një komb i ndarë në gjysë. E pavarësisht që qeveria kanë dy qeveri, kanë dy struktura, por asnjë iluzion të imagjinojmë një situatë hipotetike, ekstrem hipotetike, kur ndjes duhet të keq kuptojmë. Larg qoftë Kosova është nesër në luftë, Shqipëria ose shqiptarët janë në luftë. Në luftën për shirin të Kosovës vajtën shqiptar vullnetar nga Shqipëria. Kështu që është pa imagjinueshme që të ketë një ndjenjë neutraliteti apo sjellje është vetëm marrëdhënie shtetërore. Dhe pikërisht për këtë, në një situatë kaq delikate, jashtëzakonisht delikate, e cila kërkon jashtëzakonisht vetë përmbajtje dhe koezion politik të brendshëm Kosovë, mbar kombëtar po don mbar shqiptar, sepse mund të luhen gjëra që mund ta kushtojnë 100 vjet tjera histori. Dhe s'do kemi më mundësi të lukthehemi nëse lëvizim keq në këtë situatë. Në këtë moment, Edi Rama projektohet, jo si një qytetar i lirë, një mendimtar, një historiana, po si kryeministri i Shqipërisë, si një palë e tretë, midis konfliktit, apo negocimit, po doni, Serbi-Kosovë. Kjo është e çudia e parë në vlerësimin tim. Dhe në gjanë një sjellje e cila... Ku do ta marketosh, qoftë kanceleri, qoftë në opinion, ngjanë sforcuar, sepse askush, askënd nuk mund të gënjejmë, pavarësisht kush është kryeministri i Shqipërisë, Shqipëria, kur bëhet fjalë për përplasje Kosovë-Serbi, nuk është palë e tretë, është palë në krahët Kosovës. Edhe kur Kosova vepron mirë, edhe kur Kosova gabon, dhe kur ka sukses, dhe kur ka dështim. Shqipëria besoj që kështu e paraqiti dhe Rama. Nuk e paraqiti veten si pala Rama flet për dy palë, edhe në qendrimin që kam bërë sot. Flet për dy palë. Shqipëria nuk mund të jetë midis Serbisë e Kosovës pala e tretë, pra të vlerësoj palët. Nuk është kurrë arbitër. Dhe kjo është sjellje e cila ekspozon. Po s'ka hyrë si arbitër. Ekspozon, si? Nuk ka hyrë si arbitër Rama këtë. Jo, pra, ta marrësh ka hyrë. Domethënë, paraqitja që bën ai është në krahët Albin Kurtit, pavarësisht se ai e kritikon Albin Kurtin. Në krahët e Kosovës, duke kritikuar kryeministrin e Kosovës. Ju garantoj që kam informacion bollshëm, po mundojmë të jemi kujdesshëm ato që them. Mund ta ndash informacionin. Në krahët Albin Kurtit nuk mund të dalë në këtë situatë, kur për një çështje që atje mund të luhet gjithçka Kosovës, stabiliteti brendshëm, ekzistenca politike, kërcënimi i territorit, sanksione nga miqtë ndërkombëtar, gjithçka mund të luhet Kosovës, në këtë situatë nuk mund paraqitesh si aktor i pavarur një sjellje, një qasje për të cilën e pohon dhe vetë, siç kam dhënë informacionet, nuk ka dieni. As kryeministri i Kosovës, as presidenca e Kosovës dhe as gjysma e faktorit politik në Kosovë. Ka vetëm një, dhe kjo është pjesa e dytë që mua më çudit, dhe është një ndërhyrje edhe politikisht për të shfrytzuar situatën politikisht brenda Kosovës.